Palët politike në Shqipëri kanë gjetur konsensus pas së shumë përpjekjesh dhe duket se 25 qershori mund të jetë data e zhvillimit të zgjedhjeve. Pas takimit prej gati 3 orësh të zhvilluar ditën e sotme nga Rama dhe Basha, ata janë takuar sërish për të mbyllur marrëveshjen e arritur. Pas 24 orëve të ngjeshura dhe plot zhvillime dhe amëncime, situata politike në vend është shqetësuar. Palët politike kanë rënë dakord në të gjitha pikat e diskutuara dhe si datë zgjedhjes është vendosur 25 qershori. Bisedimet e sotme midis kryeministrit Edi Rama dhe kreut të opozitës Lulzim Basha, pas atyre të një natë më parë kanë përfunduar me një marrëveshje të gjerë midis tyre. Marrëveshja shtyn datën e zgjedhjeve nga 18 qershori në 25 qershor, ndërsa jep opozitës dhe postin e zëvendës kryeministrit, si dhe postet e 6 ministrave të konsideruar teknik. Marrëveshja prej rreth 4 faqe që është zhvilluar medias nga Partia Demokratike. Qeveria teknike sipas marrëveshjes së arritur i jep Partisë Demokratike të drejtën për të pasur postin e zëvendës kryeministrit si të 6 ministrave teknik. Gjithashtu kreu Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe avokati i popullit do të propozojnë nga opozita. Zgjedhet më 25 qershor. Pas marrëveshjes së arritur, presidenti i Republikës do të duhet të dekretojë zgjedhjet më 25 qershor, ndërsa brenda datës 26 maj do të bëhet regjistrimi në KQZ i partive politike të opozitës, si dhe listat shumë emërore të kandidatëve për deputet. Ndërkohë që në pikën e 6 të marrëveshjes që ka të bëjë me zgjedhjet, thuhet se zgjedhjet lokale për bashkinë e Kavajës do të zhvillohen në të njëjtën ditë me zgjedhjet e përgjithshme. Teknologjia në zgjedhje, për sa i përket kërkesës më të përsëritur nga Partia Demokratike, ajo për identifikimin, votimin dhe numërimin elektronik në zgjedhje, miratimi i saj i lihet legjislatorëve së re të parlamentit. Në marrëveshjen midis Lulzim Bashës dhe Edi Ramës për reforma është përfshirë dhe një pikë jo fort të diskutuar në debatin politik të muajve të fundit, ajo e reformimit tërësor të sistemit të prokurimeve publike dhe auditimit të shpenzimeve publike. Reforma në drejtësi, krahas ndryshimeve në qeveri, parlamenti do të miratoj organet e vettingut, votimin e dekreteve për anëtarë të rinë të Këshillit të Ministrave, ndryshimet në kodin penal për forcimin e politikës penale për shitjen e votës dhe kthimin e saj në vepër korrupsioni. Gjithashtu kuvendi do të miratoj dhe kufizimin e shpenzimeve zgjedhore dhe përmirësimin e standardeve të pasurimit të fushatës elektorale në mediat shqiptare.